Në pak muaj, policia shtetit ka konstatuar një numër të lartë të personave që tentojnë të korruptojnë policinë, kryesisht janë drejtuesit e mjeteve ato që kërkojnë të shpëtojnë dëshkimit kundrejt pagesave të ndryshme. Krye policisë rrugore Besmir Çibini, në bashkëbisedim me ministrin Tauland Badha, theksoi se për çdo rast kanë nisur procedimet penale, madje janë marrë edhe vendime nga gjykatat. Ato shkelje janë kryesisht për shkelje determinante, rip sigurimi, alkool, xhamat e rrësuar, mos rregullimet e shpejtësisë pra në këto shkelje kryesisht njerëzit tentojnë. Po. Jo në rastet e parkimeve të gabuara, sepse këto janë më të shpeshta, por edhe vlera është më vogël. Ka qenë rasti 300 ku e ka konstatuar Angelina. Dhe dy punojës të tjerë kanë konstatuar më tepër raste sa të gjithë kolegët e tyre. Vet Blut konfirmon se përmes kësaj nisme ka edhe më shumë sensibilizim. Rastet kur i drejtues mjeti tenton të korruptojë një punojës policie janë aty dhe ku vlera e masës është më lartë. Pra, rasti i fundit ka qenë ku drejtuesi mjeti ka qenë i dehur për te limiteve të pijeve alkolike. Dhe ka tentuar që të korruptoj punojësin e policisë. Ky është një fenomen, duhet të them që policinë rrugore kam kuptuar që po minimizohet. Këtë të shtu në fjerë është raportuar edhe rasti i radhës se tentativës të korruptimit të punojësve të policisë. Një 28 vjeçar me iniciale MR është ndaluar pasi është konstatuar në drejtim një automjeti me xhama të zinë. Për media thuhet se me qëllim shmangjen e masës administrative, drejtuesi i mjetit ka tentuar të korruptojë punojësin e policisë duke ofruar atij një shumë parash. Për këtë shkak, ai ti u dërgua dhe dosja në prokurori.